अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين एक रवायत में आता है हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस्कुरू महासिना मौतकुम। Në një hadith përmendet që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam thot: "Udhkuru mahasina mautakum." Do me thënë, përkujtoni të mirat e të vdekurve tuaj. Dhe tha, po në këtë hadith, mos përmendni të këqijat e tyre. Çdo njeri ka edhe të mira edhe dobësi. Por pas vdekjes, me që njeriut i shkuputet lidhja me këtë botë, prandaj nuk duhet i përmendim dobësitë, por duhet t'ia përmendim të mirat dhe meritat. Kjo në njërën anë bëhet shkas për të nxitur të tjerët për veprat e mira, dhe në anën tjetër i nxit ata që të luten për mëshirën e Zotit ndaj të ndjerit. Si që thash, çdo kush ka edhe të mirat edhe dobësitë. Njeriu kështu është krijuar. Herë ai anon nga të mirat dhe herë nga dobësitë e tij. Por ka disa njerëz, të mirat edhe meritat e të cilëve shkëlqejnë aq shumë, saqë me shkëlqimin e tyre ato i mbulojnë krejtësisht dobësitë e atij njeriu. Sepse veprat e tyre të mira shtrihen kaq gjerë, saqë dobësitë e tyre fshihen dhe nuk duken. Shumë fatlum janë ata, të mirat e të cilëve i di çdo kush e njeh. Nëse ndodh kështu, sipas një hadithi, ai njeri e ka fituar xhenetin. Pra, një njeri që njihet që ka të mirat. Sot do të përmend një njeri
të cilin या पैदाइशी अंधी që çdo kush që e njihte अरसे की flet mirë për të. लेके जवानी तक और फिर Nuk ishte pakistanez apo indian, ये जमात के ज़ेर साया उसकी as i biri i ndonjë sahabi të Mesiut të premtuar alayhis salam. Nuk ishte as ahmedian i lindur. और बहुत Nuk ka qenë që nga fëmiria edhe gjatë rinis, edhe gjatë moshës së vjetër në kujdesin e kalifatit, जो रशियन por vetëm para disa vitesh e përqafoi xhamatin e Mesiut të premtuar alayhis salam dhe parakaloi shumë të tjerë. Është vllai ynë rus i nderuar Ravil Buhariu, के që ndroi jetë më 24 janar të këtij viti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. मुस्लिम हम पर रूस में ईमान लाने वाले Ai मुट्ठी भर ज़रों edhe pse ishte ndër të parët rus अपने इल्म और që pranoi Mesihun e premtuar, बेनफ्सी खिलाफत से बेइंतहा ताल्लुक dhe आइजी और ishte तो इस्लाम को vetëm një gur nga një grusht gurësht ahmedian të Rusisë, तड़प के लिहाज से por ai ishte një yll për nga dia, urtësia, vetmohimi, sinqeriteti, thjeshtësia, lidhja e tij me kalifatin dhe dëshira e tij e flakt për të përhapur mesazhin e Hazrat Mesiut të premtuar alayhis salam në Rusi. रूस में रेत के ज़रों Ai kontriboi për udhëzimin e shumë rusëve të tjerë dhe shumë njerëzve të tjerë. Inshallah, kur shpallja dhe profecia e Hazrat Mesiut të premtuar alayhis salam do të plotësohet, që është që ahmedianët në Rusi do të jenë sa grimcat e rërës, atëherë gjithmonë do të kujtohen kontributet e Ravil Buhari sahibit. जमाती खिदमात उस वक्त भी Sot किया करते थे doja të flisja për jetën e tij. कि वो अहमदी से मुतारफ हुए थे और अहमदी नहीं Ravil sahibi तर्जुमे के काम किए उन्होंने i shërbente xhamatit edhe atëherë kur sapo ishte njoftuar me xhamatin रशियन dhe nuk ishte ahmedian. वहाँ से फरागत हासिल की है तो फिर Edhe atëherë ai ka bërë përkthime të ndryshme. Pastaj këtu në Angli punoi दिन në BBC, एक ही तड़प है në emisionet e tyre इसी तरह në gjuhën ruse. अहमदियत Pastaj kur u lirua nga BBC-a e dedikoi jetën हर लम्हा मेरा xhamatit, duke sikur ditën dhe natën kishte vetëm një dëshirë, që çdo çast i jetës së tij të kalonte në shërbim të xhamatit musliman Ahmedia. Edhe ditën kur ndroi jetë kishte këtë dëshirë, उनका फोन आया कि उनकी तबीयत खराब हो गई है po bëhe gati për të marrë pjesë në një mbledhje हार्ट अटैक të MTAs, pra të kanalit të xhamatit, edhe duke u përgatitur për atë emision ditën, nuk ndjehu mirë edhe lajmëroi që nuk ndihe mirë dhe nuk mund të merrte pjesë në të. Ka pasur një sulm shumë i fortë zemre që shkaktoi vdekjen e tij. Ishte 61 vjeç kur ndroi jetë. Në antarët e tij të familjes, pas tij ai la gruan. Nuk kishte fëmijë të tij, gruas së tij i vdiq djali shumë kohë më parë. ताकि किस सिलसिले में लंदन आए Ravil Buhari sahibi u njoftua me xhamatin në fillim të vitit 1990 përmes Kalim Havar sahibit. Ai kishte ardhur për të hulumtuar për popullin tatar në Londër. E takoi Hazrat Kalifin e 4 मुसलमान हूँ të Mesiut të premtuar alayhis salam, Allahu me shuroft, के बायस edhe pastaj u antarsua në xhamat. Ravil sahibi vetë tregon न होने के बराबर था në një vend, मुआशरे में मेरी परवरिश हुई ai shkruan, जमाने में इस्लाम और हमारी माँ edhe pse jam musliman i lindur, por për shkak të shoqërisë ateiste, deri në vitin 89 thuajse nuk kisha asnjë njohuri për fen islame. चाहे वो
Kam lindur dhe rritur në një kohë kur gjuha ime dhe feja islame ishin ndaluar rreptësisht në vendin tim. Pra ishte lejuar, domethënë nuk ishte lejuar që edhe gjuha e tyre amëtare, pra gjuha tatare të flitej në vend. Thot gjuha tatare ishte hequr edhe nga librat shkollor, por tatarët kishin sado pak kulturën islame, qofshin në punësit e partisë apo mësuesit e shkollës, para se të fillojnë në një punë, thoshin bismillah. Kultura tatare që njihet nga 1000 vjet, gjithmonë ka qenë ndikuar nga feja islame. Prandaj imponimi i ateizmit, i cili në kohën e prindërve të mi ishte shumë i fortë, në brezin tonë erdhi duke u zbehur. Ne nuk mund të them që isha ndonjë musliman i fshehur i cili gjithnjë rri në kërkim që të hyjë në ndonjë xhami për të kryer obligimin e faljes, por isha student i ri dhe bëja çka më vinte në mendje për shkak të ndikimit të shoqërisë në të cilën jetoja. Thot, në vitin 1989, gjendja erdhi duke u përmirësuar. U hoq ndalimi i fesë. E dija që për të arritur fenë e vërtet nuk mjaftojnë vetëm argumentet të logjikshme, por besimi vjen përmes ndërhyrjes hynore. Isha në një dilemë. Mendja ime pohonte që vetëm Islami është ajo fe e cila ka mësimet më të bukura. Por prapë se prapë shpirtërisht isha komplet bosh. Ishin disa burra ata që më nxorën nga këto dilema, me të cilat pra me ata burra u takova në Londër, dhe të cilët mendoje që janë musliman të vërtet, edhe xhamatin e tyre mendoje që është po ai që do ta përhap mesazhin e Islamit në mbar botën, domethënë xhamati musliman Ahmedia. Pastaj shkruan, mësimi i xhamatit musliman Ahmedia është që askush nuk mund të fitojë pëlqimin dhe dashurinë e Zotit derisa ai nuk do krijesat e tij. Kur e mësova këtë, e kuptova që ky është destinacioni im. Të gjitha të mirat këtu kam gjetur në mënyrë të grumbulluar. Domethënë dijen që dëshiroja, argumentet me logjik të shëndosh, etjen për ta gjetur fenë e vërtet, përjetimet shpirtërore, të gjitha i kam gjetur në një vend. Hazrat Kalifi i 4, Allahu më shëroft, në Xhelse Salanën e vitit 1993 në fjalimin e tij kishte folur për të. Tani në këtë kohë në Hungari prap janë filluar përpjekjet e xhamatit. Misioni i xhamatit në Hungari kishte filluar që në kohën e kalifit të dytë, por për shumë shkaqe ishte ndërprerë. Hazrat Kalifi i 4, Allahu e mëshiroft, thot, antari i parë i kësaj kohe në Hungari është Mohluz Zulaj Sahibi, i cili kishte ardhur në Angli, një ahmedian rus, Ravil Buhari Sahibi, i cili është mjaft i shquar në vendin e tij, kishte krijuar kontakt me të. Ai shpesh e sillte në xhami dhe vetëm me disa takime pash që ai po ndryshonte për së miri. Pastaj ai u kthye në Hungari dhe punoi për të hedhur edhe një herë themelet e xhamatit në baza të forta. Pastaj Ravil Sahibi bëri një vizitë të Hungarisë gjatë ditëve të fundit dhe si duket tashmë ka filluar misioni i xhamatit në Hungari. Nga Tataristani, i cili është atdheu i vllait Ravil Sahibi, pra atdheu i Ravil Sahibit, pra para 2-3 vitesh Murad Zianov Sahibi kishte ardhur për të marrë pjesë në Xhelse Salanën e Anglisë nga i vend. Edhe ai u tregua i sinqert dhe këmbëngulës, dhe kur u kthye në vendin e tij nuk e ndërpreu kontaktin me ne dhe përhapi emrin e xhamatit. Edhe e bija e tij kishte lidhje të sinqertë me xhamatin. Pastaj Kalifi i 4 thot, nuk është e lehtë për këta popull që të pranojnë xhamatin musliman Ahmedia. Popull të cilët për 70 vite me radhë ishin në ndikimin helmues të ateizmit.
Për këtë arsye, edhe pse ata nuk e kanë humbur identitetin e tyre për të qenë musliman, praktikisht nuk kanë njohuri për këtë fe. Si komb ishte një komb musliman, por prap se prap njerëzit e tij praktikisht ishin jashtë fe. Është shumë e vështirë dhe do shumë punë që ata të shijojnë edhe një herë dashurinë ndaj Zotit. Kjo punë do shumë lutje dhe mrekulli. Prandaj lutuni shumë. Ne po përpiqemi aq sa mundemi, po ashtu edhe lutemi. I gjithë xhamati duhet të lutet për ta, që Zoti të na tregojë ndonjë mrekulli atje. Sepse mrekullitë e Zotit janë ato që ndikojnë më së shumti, madje më shumë se sa lutjet tona. Si që tregova në fillim që Ravil Buhari sahibi nuk ishte Ahmedian i lindur, por duke parë atë ishte Ahmedian i lindur, me të vërtet ishte përfaqësues i mirëfillt i xhamatit. Kudo që shkonte, tregonte për xhamatin. Në vende ku shikonte se ka ndonjë problem, atëherë me shumë urtësi tregonte vetëm mësimet e xhamatit, pa përmendur emrin e tij, dhe në fund shpesh njerëzit e pyesnin se kujt i përkasin këto mësime. Atëherë ai tregonte për xhamatin. Kur gjithmonë kishte parasysh se në cilit person çfarë libri duhet t'i jepet. Kishte miqësi me politikan, shkencëtar, filozof, profesor, mjek dhe shumë njerëz të tjerë të shquar të fushave të ndryshme studimi apo profesioni. Ai vetë ishte një poet i shquar, gazetar, njëri letrar, përkthyes dhe gjithashtu ishte një misionar i sinqert. Zoti kishte dhënë aftësi të ndryshme, shumë të larta. Një numër i madh njerëzish e njihte atë. Përmes atij mesazhi i xhamatit ka arritur në vendet në Rus, në zonat kur zakonisht misionarët tanë nuk mund të shkonin ose shkonin shumë me vonesë. Sa herë që shkonte në Moskë, merrte pjesë në ndonjë festival apo mbledhje kulturore, letrare apo shkencore, dhe në një ose në një mënyrë tjetër gjente mundësinë për ta prezantuar xhamatin. Shokëve të tij, domethënë ahmedianëve vendas u thoshte paraprakisht që të rinin gati me kaq libra apo kaq broshur për të dhënë miqve të tij në fund të mbledhjes. Pra, pasi e prezantonte xhamatin atje, u jepte edhe librat edhe broshurat e duhura nëse nevojiteshin. Që kur është hapur zyra për gjuhën ruse këtu në xhamatin e Anglisë, Ravil sahibi punoi me shumë sinqeritet dhe me vullnet të fortë. Gjatë punës ai nuk shqetësohej as për bukë e as për ndonjë problem tjetër. Punonte i përkushtuar plotësisht për xhamatin. Nuk linte asnjë punë pa mbaruar. Kolegët e tij thonë se ata e këshillonin që të pushonte, por ai buzëqeshur i pyeste, "Kaq shpejt u lodhët?" Përkthimet e fjalimeve të xumas, me që ai bënte dhe inqizonte me zë, kishte shumë merak që përkthimi i tyre të mbaroje sa më shpejt. Edhe njerëzit ta dëgjojnë në kohën e duhur. Nga 2 vitet e kaluara, kjo punë është zgjeruar mjaft. Edhe në MTA ka filluar përkthimi, ka filluar të jepet përkthimi i fjalimeve në gjuhën ruse. Prandaj ditën e shtunë, kolegët e tij i pyeste patjetër, "A keni mbaruar përkthimin e fjalimit të xumas së kaluar?" Pyeste, "A keni mundësi ta inqizojmë të dielën ose të hënën në mëngjes? Disa herë bëhe gati që ditën e xumas në mbrëmje." Kështu që nuk rinte i qetë
gjersa nuk mbaronte incizimin e fjalimit. और लगन एक अलग रंग रखती थी। Gjatë ditëve të gjallësës, angazhimet e tij dukeshin shumë të veçanta. Të trija ditët ये अमल ai punonte pa lodhur. खास तौर पर देखने वाला Dallohe për kushtimi i tij खताबात के साथ साथ nga të gjithë. मुकर्रिरीन की तकारीर का भी Përveç fjalimeve të mia, përkthente edhe fjalimet e tjera të dietarëve që flasin, që mbajnë fjalimin e Xhelsa Salanën. Me gjithë zemër mirëpriste të gjithë rusët që merrnin pjesë në Xhelsa. U tregonte për xhamatin इसी रियासतों से जो भी मेहमान जलसे पे आते edhe gjithmonë tregonte gjërat që u interesojnë më shumë. उनको जमात की तरक्कियात का बताते। Kujdese shumë për mysafirët që vinin pra në Xhelsën, mysafirët rusë sidomos. फिर मेहमानों की ज़रूरियात का ख्याल रखते। इंतज़ाम Duke përmendur bekimet e Xhelsës, अपना ज़रूरियात shpesh thoshte që edhe sikur të përhapim mesazhin ton, mesazhin e xhamatit për vite me radhë tek ruset, साथियों के साथ कि रशिया और दीगर रियासतों tek populli rus, thoshte nuk mund të ketë aq shumë ndikim sa mund të ketë ardhja e tyre vetëm një herë në ndonjë Xhelsa Salana të Anglisë dhe takimi i tyre me kalifin e xhamatit. और इसकी मुलाकात खलीफा वक्त के साथ करवा देना। और इसके लिए बहुत कोशिश किया Dhe për këtë ai मेहमान edhe përpiqe shumë आपने बहुत सी जमाती në mënyrë që sa më shumë mysafir rus të marrin pjesë në Xhelsa Salana. को मुआवन साबित होती हैं। इन कुतुब के अलावा उन्होंने रशियन तर्जुमा कुरान के लिए भी बड़ी नुमाया खिदमत से अंजाम दी। Si që tregova në fillim që खालिद साहब ai ishte edhe një njeri letrar, ai ka përkthyer shumë libra të xhamatit, मैं और përktheu edhe Kuranin e shenjtë, pra bëri një punë shumë të rëndësishme. सुलेमानियों ने खलीफतुल मसीह Misionari i Rusisë shkruan, कुरान का काम शुरू किया था और ये 2004 में मुकम्मल किया। ai thot unë dhe Rustem Hamad Ali sahibi i Moskës në vitin 1999 और ये लंदन में kishim nisur punën e përkthimit të ri të Kuranit, कुरान में दिन रात të cilin e përfunduam në 2004-ën. नहायत मेहनत और लगन Këtë punë e kemi bërë bashkë me Ravil sahibin. Punën e redaktimit ai e bëri me përkushtim të madh dhe brenda 3 muajsh punoi pa lodhur. हर लफ्ज के बारे में तसल्ली किया करते थे। Përkthimi i Kuranit është një punë me përgjegjësi të madhe. Prandaj के लिए रशियन जुबान में से ai për çdo fjalë mendonte dhe kontrollonte që a është në përputhje me fjalët arabe apo jo. बाद दफा कहते हैं Për çdo fjalë gjente sinonime dhe përpiqe ta zgjidhte fjalën e duhur. रवि सा पूरी छान पटक से Disa herë punonte disa orë vetëm për një ajet. के अब तक 3 एडिशन शाया हो चुके हैं। लंदन Fal përpjekjeve të tij, ky përkthim i Kuranit është botuar 3 herë deri më tani. सदका जारी Pra, përkthimi është shumë cilësor edhe i nivelit shumë të lartë. Nga Londra në vitin 2006 është botuar botimi i parë, botimi i dytë nga Moska në vitin 2007 dhe botimi i tretë është botuar nga Kazakistani në vitin 2008. Me bekimin e Zotit, kjo punë është një mirësi e vazhdueshme prej Ravil sahibit. Si që tregova që Ravil sahibi ishte edhe një dietar i madh, gazetar, poet, ai mori shumë çmime, mori edhe çmimin e madh të Tataristanit, edhe çmime të tjera. Në 2001 mori një çmim për përpjekjet e tij të vyera në fushën e letërsisë. बहुत बड़ा 2009 Në vitin 2006 mori çmimin Nderi Kombëtar, फेयर में अवार्ड जीता। mori një çmim për veprën e tij letrare. एक और इनका नाम Në vitin 2009 vepra e tij u vlerësua si më e mira në panairin कल्चरल हेरिटेज का एजाज मिला। इसी तरह मुख्तलिफ në सोसाइटी një panair थे आप जिसमें बेशुमार सोसाइटियाँ दुनिया भर pastaj me 13 tetor के BBC të atij viti mori një çmim tjetër Order of Heritage उनके जो साथी हैं
Pastaj shoqatet të ndryshme i kanë nderuar me çmime të ndryshme. कहते हैं Edhe siç ju tregova, edhe gjuha ruse ose zgjura e gjuhës ruse në BBC e kanë nderuar, edhe ata i kanë dhënë homazh edhe Ravil Sahibit. Ata thonë i dhën homazh Ravil Buharai Sahibit, kryeredaktori i zyrës së rusishtës të BBC-s, thot njeriu që punoi për një kohë të gjatë në zyrën e gjuhës ruse në BBC, i nderuar Ravil Buharai Sahibi, nuk është më mes nesh. Kemi bashkëpunuar gati për 15 vite. Ndihem fatlum që gjeta rastin të bashkëpunoja me një shok kaq të sinqert që kishte edhe aftësi shumë të larta. Pastaj thot, Ravil Sahibi ishte një poet i lartë, gjithashtu një musliman shumë i sinqert, madje nuk do të kem gabim nëse do ta quaja një dietar fetar, një dietar musliman. Me aftësitë e tij shumë ngjyrshe, ai u la përshtypje të mira shumë njerëzve të tjerë. Si mos të kishe përshtypje për të, sepse ai bënte bisedë të një niveli shumë të lartë. Ishte njeri me dije në shumë sfera. Pra, kjo ishte nga kryeredaktori i zyrës rusishtës të BBC-s. Hazuri thot, çdo kush që ka takuar Ravil Buharai Sahibin e di që sa goje ëmbël ishte ai. Mahniste njerëzit kur fliste. Në librin e tij të titulluar Zoti e di që ku të çon kjo rrugë, paka shumë kështu është titulli i librit të tij, duke treguar se si ai kishte takuar me xhamatin musliman Ahmedia, ai thot, një mbrëmje po shikoja televizorin, bëhet fjalë kur kishte ardhur në Londër, ndërkohë ra telefoni. Zonja e shtëpisë ku isha mysafir e ngriti telefonin. Unë nuk kisha asnjë nevojë ta ngrija vetë, pasi nuk njihja askën në këtë qytet. Mendova se është telefonat e ndonjë anglezi i cili dëshiron të flasë me shoqen e tij apo me të afërmin e tij. Në fund të bisedës, ajo i tha njeriut me të cilin fliste në telefon që ajo kishte një mysafir rus. U çudita se pse i kishte treguar atij emrin tim. Pikrisht kjo ishte një mrekulli për mua. Sepse kjo patjetër duhet të ndodhte. Ajo më thirri dhe telefonin më dorëzoi mua. Aty ishte kur unë nisa të flisja në telefon, aty ishte një njeri që ishte interesuar të dinte se nga kam ardhur. Përveç kësaj, të nesërmën më ftoi në xhamin e organizatës së tyre, së cilës ai i përkiste. Ai nuk sa diçka për Ahmediatin, edhe unë kisha dëshirë të dilja e ta shikoja qytetin. Përfundimisht e pranova ftesën dhe e mbylla telefonin. Nesër në mëngjes erdhi një vetur dhe më mori te xhamia e xhamatit musliman Ahmedia, e cila gjendej në Patni të Londrës. Gjëja e parë që më ra në sy ishte motoja e tyre e bukur, dashuri për të gjithë, urrëtie për askën. Unë që nga fillimi kisha dëshirë të studioja për fen islame. Prandaj të gjitha punët e tjera i lash anësh dhe nisa të përktheja librat e xhamatit musliman Ahmedia në rusisht, për të cilën më kishin kërkuar ata. Takova edhe kalifin e 4 të xhamatit, Allahu i mëshiroft, dhe pas 2 orësh diskutimi interesant, ndjeva që ne të dy e shikonim botën pak a shumë nga i njëjti këndvështrim. Në këtë bisedë ishin shumë gjëra të reja për mua. Pastaj thot, sidoqoftë, unë u angazhova tërësisht në punën e përkthimit, edhe pse nuk i kisha kuptuar të gjitha gjërat. Por temat e librave ishin kaq të qarta
të bukura e kuptimplota, saqë në një kohë të shkurtër më mbush mendja. करने का मज़ा भी आया और बड़ी खुशी हुई। Antarësimi im në këtë xhamat as pak nuk ishte rastësi, por ajo ishte një caktim prej Zotit. Gjatë punës së përkthimit, xhamati më kishte dhënë një vendbanim në Islamabad. Ishte një vend i hapur dhe i gjelbër ku kisha kënaqësi të punoja. 4 javët e para punova me shumë vullnet, saqë shumë pak gjeja mundësinë për ta fjetur. Përktheva 4 libra gjatë kësaj kohe. Dhe gjatë kësaj pune më pëlqyen shumë besimet e xhamatit. Ajo që më pëlqeu më shumë ishte profecia e tij që në të ardhmen e shpejt Islami do të mbizotroje gjithë botën. Pastaj thot, xhamati Ahmedia deklaron që vetëm ai është një xhamat i cili në këtë kohë, pra në librin e tij ai tregon këto gjëra, i cili në këtë kohë është themeluar për të sjellë një revolucion në botë. Po ky xhamat do të bindë botën me argumente për ekzistencën e Zotit të vetëm. Inshallah. Ky xhamat deklaron që atë e themeloi Mesihu i premtuar, i cili ka ardhur për të gjithë botën. Ky xhamat po përballet me tërë botën duke sfiduar të gjitha fuqitë e mëdha. Këto sfida nga ky xhamat i vogël nuk përkojnë vetëm me gjendjen fillestare të fesë islame, por ato janë gjithashtu një thirrje për të gjitha fetë e botës të reflektojnë, sidomos për krishterimin. Pastaj, po në këtë libër, duke përmendur një ëndër të tij, Ravil Buhara e Sahibi thot, pash në ëndër që po falem në xhamin e Kazanit në katin e dytë të saj. Kazani është një qytet. Aty kishin shumë njerëz që falnin sunete. Pra, para tyre përgatiteshin rreshtet për të nisur namazin me xhamat. Atëherë pash që gjithë njerëzit faleshin në drejtim të harkut ku qëndron imami, pra në drejtimin e duhur. Por unë drejtohesha te një dritare, nga e cila më rezatonte dielli. E pyes veten, pse nuk jam në atë drejtim në të cilin ngjenden të gjithë të tjerët? Pastaj veti përgjigjem, po, jam në udhëtim dhe udhëtari falet në drejtimin ku ai udhëton. Kështu që në ato momente unë e kisha të drejtë drejtimin, nga ku vinte edhe drita. Pastaj ndryshon pamja në ëndër, thot, thirret ikameti dhe unë nis të falem bashkë me të gjithë. Befas zbuloi që unë nuk kam rroba në trup. Vetëm koka ime ishte e mbuluar. Por çuditërisht, edhe pse aty ishin kaq shumë njerëz, nuk ndjeja turp as pak. Veç kësaj, ambienti i xhamisë ishte i jashtëzakonshëm dhe në një kat më lart ishin gratë e Tataristanit me veshje të bardha, por unë nuk ndjej turp as pak për lakuriqësinë time para të gjithë të pranishmeve, sikur të isha një fëmijë i porsalindur. As më shkonte mendja që si po qëndroj para Zotit në këtë gjendje. Këtë ëndër të çuditshme ja kam treguar Hazrat Kalifit të 4 të Mesihut të premtuar Islam, Allahu e mëshiroft. Ai mu përgjigj, asnjë njeri nuk mund të imagjinojë të ketë një lindje të re shpirtërore e të nis udhëtimin e tij drejt Zotit, derisa nuk i heq rrobat e tij të vjetra, që të vi para Zotit në një gjendje që tregon se ai është i papërkrahur dhe pa rroba. Nga kjo ëndër kuptova që tani më unë nuk kisha asnjë dyshim. Me këtë gjithashtu kuptova që nuk mjafton vetëm një lidhje e re shpirtërore, por duhet që të heqësh të gjitha mëkatet e tua të mëparshme, të cilat realisht mund t'i heq vetëm Zoti i Madhërisëm dhe pastaj të fillosh një jetë të re. Unë vazhdoj të ndjek këtë rrugë me xhamatin musliman Ahmedia, që kur kisha marrë këtë vendim, ju ftoje edhe ju, po rusëve thot, dhe gjithë të tjerët ta ndiqni këtë rrugë të drejtë. Shumë nga dëshirat e mia të fsheta janë plotësuar dhe jeta ime është mbushur me ngjarje të tilla të jashtëzakonshme, të cilat nuk mund të ndodhin rastësisht. Pastaj përmendi në librin e tij disa nga ato ngjarje.
Ravil Buharai sahibi disa libra të xhamatit përktheu vetë, ndërsa për disa të tjerë bëri punën e redaktimit. Ndër librat që përktheu ai janë Ftesë në Ahmediyatin, Vrasje në emër të Allahut, Ngjarje nga periudha e parë e fesë islame dhe Ceremonitë muslimane, Përgjigja e Islamit ndaj çështjeve bashkëkohore, Mëshira e të dërguarit të Allahut ndaj fëmijëve dhe disa libra të tjerë. Ndërsa disa nga librat që redaktoi ai janë Filozofia e mësimeve të Islamit, Mesihu në Indi, Mësimi ynë, Hyrje në komentim të Kuranit, Sistemi ekonomik i Islamit, Statusi i gruas në Islam, Jeta e Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Veç kësaj ai ka përkthyer edhe fjalimet e mia të ndryshme që kanë mbajtur në konferenca të ndryshme për paqen, të cilat ai mendoi që ishin të dobishme për rusët. Sidoqoftë, kryevepra e tij është përkthimi i Kuranit të shenjtë, siç ju tregova në fillim. BBC dhe webfaqe të ndryshme kanë dhënë homazhe para i sahibit. BBC.co Russian kanë dhënë një artikull të jetës së tij në të cilin ata shkruajnë: Ravil sahibi ishte i përpikt në punë, kur nuk vinte me vonesë, ishte shembull për ne, ishte musliman i sinqert. Gjithashtu ata kanë dhënë edhe një emision për gjysmore rreth tij. Ata gjithashtu treguan se ai ishte një antar i Xhamatit Musliman Ahmedia, xhamati i cili kishte njerëz nobelist si Dr. Abdulsalam. Ata thanë se ai ishte një autor jo vetëm i Tataristanit, por i gjithë Rusisë. Ata gjithashtu treguan disa nga videoklipet e tij të vjetra. Televizioni kombëtar i Tataristanit gjithashtu dha lajmin e vdekjes së tij dhe foli për atë dhe dashurinë e tij. Ai Tataristanin dhe Kazanin e donte shumë. Këto gjëra kanë dhënë në kanale të ndryshme si dhe në webfaqet e tyre. Në një webfaqe tregojnë gjërësisht edhe për qëndrimin e tij ndaj Xhamatit Musliman Ahmedia, duke dhënë një intervistë të tij rreth kësaj teme. Në këtë intervistë Ravil sahibi thotë: Xhamati Musliman Ahmedia është themeluar për rilindjen e Islamit. Motoja e tij është dashuri për të gjithë, urrëtie për askënd, e cila përputhet me pikpamjet e mia. Kur nuk kam dëshmuar që ky xhamat të bënte ndonjë punë që mund të quhe si kundër apo jashtë fesë islame. Madje mund të them se Islami i vërtet është pikërisht Ahmediati, edhe se Islami nuk është vetëm për hoxhallarët, por për gjithë njerëzimin që janë në kërkim të së vërtetës edhe që duan besimin e tyre. Pastaj thot: kur e gjeta rrugën time dhe përvetësova mësimet bazë të fesë islame, atëherë gjithashtu mësova anglishtën, atëherë unë u shkëputa nga jeta ime e zakonshme. Fill atëherë, sipas caktimit të Zotit, më erdhën shumë ftesa për punë nga vende të ndryshme. Pra, më përpara nuk gjeja punë, por kur bëra përkthimet e librave të xhamatit, Zoti më dha kaq shumë bereqet sa që më vinin shumë ftesa për punë. Shumë herë më ftuan edhe në Rusi në konferenca për fenë islame. Një nga pyetjet e kësaj interviste ishte edhe kjo: cili është mësuesi juaj? Duke ju përgjigjur kësaj, ai tha: pas prindërve të mi, mësuesi im është kalifi i Xhamatit Musliman Ahmedia. Shumë vonë kam gjetur këtë mësues. Sikur ta kisha gjetur atë para 20 vitesh, ndoshta mund të bëja shumë gjëra. Ravil sahibi, edhe pse kishte shumë gjëra të mira, por do të përmend vetëm ato të cilat ai i kishte thekshëm nga të tjerët. Ai ishte shumë modest dhe i përulur.
ai e donte shumë kalifatin, kishte një lidhje të fortë shpirtërore me kalifatin e xhamatit, para të cilit asnjë lidhje tjetër të kësaj bote nuk kishte ndonjë kuptim tek ai. Do t'ju tregoj një ngjarje që i ndodhi ditëve të fundit. Misionari i Rusisë thotë, bëhet fjalë për një mbledhje që ai kishte me mua. Në fund, thot misionari i Rusisë, në fund të dhjetorit të kaluar kisha një mbledhje me kalifin e xhamatit. Unë dhe Ravil Sahibi u paraqitëm në zyrën e Hazurit. Ravil Sahibi dha një këshill që në rusisht të përgatitet një libër i cili të përfshi të gjitha temat lidhur me xhamatin, me historinë dhe me besimet e tij, të jenë edhe përgjigjet e akuzave që shpesh ngrenë muslimanë të ndryshëm kundër tij. Sepse hoxhallarët gati kanë helmuar muslimanët, prandaj shpesh shohim akuza të ndryshme kundër xhamatit edhe në faqe të ndryshme të gjuhës ruse. Unë thash, mirë, përpilojeni këtë libër, por më mirë shkruani një herë artikuj të shkurtër si përgjigjet e këtyre akuzave një nga një. Botojini ato dhe pas postojini në webfaqet e xhamatit. Ravil Sahibi më njëherë u pajtua. Pas mbledhjes ai i tha misionarit, për kaq shumë ditë isha i shqetësuar që si do ta nisja këtë punë. Sot Hazuri më zgjidhi këtë punë, edhe tashmë kam krijuar komplet skicën në mendjen time se si duhet bërë kjo punë. Kjo u bë vetëm nga bekimi i kalifatit. Pastaj tha që këtë punë do ta filloj që sot. Përveç kësaj, ai gjithashtu dha një këshill për webfaqet në gjuhën ruse. Unë i kërkova që të më jepte një raport të shpejt për këtë punë, si do të bëhet dhe kush do ta bëjë, kush do t'i updatojë etj. Atëherë Ravil Sahibi kontaktoi Nasim Rahmatullah Sahibin, i cili është kryetari i webfaqes së xhamatit. Pastaj kontaktoi edhe Malik Samir Imtiaz Sahibin, që është nga Gjermania, dhe kështu e kishte nisur këtë punë. Por gjatë punës atij i erdhi thirrja prej Zotit. Pra, ai u përgjigj menjëherë kësaj detyre të webfaqeve. Khalid Sahibi, misionari i Rusisë, gjithashtu shkruan, një tjetër cilësi e Ravil Sahibit ishte që punonte pa humbur kohë. Ata që e njohin nga afër dhe kanë bashkëpunuar me të, patjetër do të dëshmojnë që ai gjithnjë shpejtonte për të mbaruar punët që kishte. Sikur ai kishte shumë pak kohë brenda së cilës ai duhet të bënte një mori punësh. Këtë e kam parë edhe unë, Hazuri thot, punët i bënte shumë shpejt. Khalid Sahibi thot, shpesh neve na duhet i thoshim, ju lutem për hir të Zotit pushoni pak, kurse ai vetëm buzëqeshte dhe na përgjigje, ai u lodhet kaq shpejt. Unë nuk u lodha, ai thoshte, unë nuk u lodha as pak. Madje gjatë punës, nëse vinte koha e bukës, përpiqej të hante sa më shpejt që të rifillonte punën e pambaruar. Gjithmonë shqetësohej për predikimin e xhamatit në Rusi dhe në shtetet e saj. Çdo herë kur shkonte në Moskë, hartonte programe të reja për zhvillimin e xhamatit atje, duke dhënë idetë e tij në mënyrë që të përhape sa më shpejt mesazhi i xhamatit te populli rus. Në Moskë dhe në Kazan, xhamati selit e xhamatit janë në dy banesa të vogla. Shpesh thoshte që njerëzit mendojnë sikur xhamati ka qendra madhështore këtu. Dhe duhet të kemi, thoshte, tani është koha që të kemi të tilla, thoshte. Edhe tek unë, kur vinte me projekte të ndryshme për miratimin, dhe nëse ato kërkonin shumë shpenzime ose për ndonjë arsye tjetër unë nuk i miratoja, ati kur nuk i vinte keq. Edhe madje me gjithë shpirti pranonte vendimet e mia. Kur nuk kam parë që nëse i kam refuzuar në një projekt, ati të mbete qefi dhe të mos punonte me aq për kushtim. Madje ai vinte përsëri me programe të reja që
kushtonin më pak ose me ndonjë veçori tjetër. Kështu që gjithmonë shqetësohe se si të bënte diçka që populli rus të merrte vesh apo tek populli rus të përhapte mesazhi i xhamatit. Një tjetër misionar i uni, Hafiz Saidur Rahman Sahibi thot, Ravil Sahibi pranoi xhamatin Ahmedia vetëm para 20 apo 22 vitesh, por dashuria e tij ndaj kalifatit ishte e pashembullt. Duke sikur ai është ahmedian, madje i lindur në një familje ahmediane. Disa gjëra të tij ishin mësim edhe për ahmedian të vjetër. Ai kishte dëshirë të flakt për përhapjen e mesazhit të xhamatit në Rusi, edhe gjatë kohës së kalifit të katërt, po ashtu edhe gjatë kohës të pestit, ai hartonte projekte të ndryshme konstruktive për përhapjen e xhamatit. Por, nëse kalifi i kohës refuzonte propozimin ose urdhëronte ta ndryshonte planin e tij, ai menjëherë i përgjigje pozitivisht dhe nuk bënte asnjë koment. Madje thoshte që nëse kalifi i kohës jep ndonjë vendim për ndonjë punë të caktuar, për ndonjë gjë të caktuar, atëherë për mua është mëkat të shpreh ndonjë mendim tjetër. Dhe pastaj kur nuk fliste për projektin e tij. Kjo gjë e tij padyshim është tregues i qartë i të kuptuarit të tij për statusin e kalifatit dhe si i tillë është shembull për shumë ahmedian të vjetër, kështu shkruan misionari i xhamatit. Një tjetër ahmedian i sinqert rus, zotri Oral Sheripov Sahibi, nëse e shqiptova mirë emrin, në letrën e tij ngushëlluese më shkruan: Ravil Sahibi ishte një mendimtar i madh, ai ka bërë shumë punë konstruktive për njerëzimin, të punosh për fen, popullin dhe kombin tënd, ai e konsideronte pjesë të besimit të tij. Prandaj ai zgjodhi një xhamat musliman reformues për veten e tij. Një misionar i uni nga Kazakistani në letrën e tij ngushëlluese më shkruan: Ravil Sahibi fillimisht u njoh me xhamatin përmes përkthimeve që kishte bërë ai. Ai ishte një njeri shumë i thjeshtë dhe shpirt madh. Kur një herë do të operohej nga zemra, ai kishte thënë, nëse do të jetojë pas operacionit, atëherë do ta dedikojë jetën. Ravil Sahibi gjithmonë mbante fjalën. Një herë kishte ardhur te ne me ekipin e MTAs. Unë i dhash një letër që t'ja jepte Hazurit. Ai kur u kthye, jo vetëm që më bëri këtë punë, gjithashtu më shkroi letër duke thënë se e kreva punën tuaj. Shpesh fliste për temën që si mund të përhapim mesazhin e xhamatit në Azinë qendrore. Pastaj thot, ai gjithmonë përpiqe që në çfarëdo mënyre mesazhi i xhamatit të përhape tek të gjithë folësit e gjuhës ruse. Përkthimet audio që u bënte fjalimeve të kalifit i bënte me shumë përkushtim. Zëri i tij ishte shumë emocionues, i cili shumë mirë pasqyronte emocionet e kalifit. Rustam Hamad Ali Sahibi në letrën e tij ngushëlluese thot: Ravil Sahibi ishte një dietar i madh. Me dijen e tij ai u bëri shumë dobi shumë njerëzve. Pasi e pranoi xhamatin musliman Ahmedia, ai ishte i përkushtuar plotësisht adhurimit të Zotit, adhurimit të Zotit vetëm dhe shërbimit ndaj xhamatit dhe ndaj njerëzve. Nga kjo, aftësitë e tij njerëzore si modestia, butësia, dashuria ndaj njerëzimit, sinqeriteti, falja, kërkimi i ndihmës vetëm prej Zotit, gatishmëria e tij për ndihmën e çdo kujt dhe bashkimi i të tjerëve në punët e tij, të gjitha këto shkëlqyen edhe më shumë. Basharat Sahibi, që është një misionar i xhamatit, më shkruan: mbaj mend shumë mirë ato momente kur për herë të parë ishte transmetuar fjalimi i kalifit për ditën e xumas. Pra para 2 vitesh kishte filluar kjo nisëm. Thot, atëherë bashkë me mua edhe një ahmedian tjetër po shikonim fjalimin e Hazurit në rusisht.
Pas përfundimit të fjalimit gjithashtu ishte gjithkush ishte i gëzuar dhe i përlotur nga gëzimi. Të gjithë ne përqafuam njëri tjetrin dhe i uruam njëri tjetrit. Ky fjalim ishte inqizuar në zërin e Rabil sahibit. Pastaj filloi një seri fjalimesh në zërin e tij. Në këtë mënyrë për herë të parë ai gjeti mundësinë për ta quar fjalën e kalifit në rusisht përmes imtiaz. Ai ishte bërë një dorë e fortë e kalifit të xhamatit. Ai erdhi shumë vonë, por duke qëndruar pranë kalifatit dhe nën kujdesin e kalifatit, na parakoloi gjithë ne. Zoti e mëshiroft atë. Allahu i madhërisëm i mundsoft xhamatit shumë njerëz të tjerë si Rabil Buharai sahibi, që ishte një ndihmtar i fortë i xhamatit. Pas namazit të xumaz do të udhëheq namazin e tij të xhenazës, e cila do të jetë e pranishme. Xhenazia e tij do të vendoset përjashta. Pas namazit unë do të kaloj jashtë xhamis, edhe ju do të falni aty ku gjendeni. Përveç kësaj, ka edhe 2-3 xhenaze të tjera që janë me mungesë, domethënë pra ghaib. Njëra është e sahibzada Daud Ahmed sahibit, të birit të sahibzada Muhammed Shafi sahibit. Sahibzada Daud Ahmed sahibi vjen nga familja e dëshmorit të famshëm të xhamatit, sahibzada Abdul Latif sahib, i cili ra dëshmor në gjatë jetës së Mesihut premtuar Islam. Daud Ahmed sahibi u martirizua ditën e 23 janarit. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pra edhe ky u martirizua. Nëna e tij ishte mbesa e sahibzada Abdul Latif Shahid sahibit. Po ashtu gjyshi i tij ishte djalë i motrës së Abdul Latif sahibit. Në një kohë kjo familje ishte bashkuar me xhamatin Lahori. Pas martirizimit të Abdul Latif sahibit, pra gjatë jetës së Mesihut premtuar Islam, familja e tij ishte zhvendosur nga Afganistani në seraje në Orang të Pakistanit. Daud Ahmed sahibi kishte lindur në vitin 1955, me 23 janar, afërsisht në orën 10 të mëngjesit, kur ai kishte shkuar për pazar, erdhën 2 njerëz të panjohur me motor dhe e qelluan me armë zjarri dhe u larguan. Para martirizimit të tij, në 17 janar në qytetin e tij ishte mbajtur një tubim i madh nga hoxhallarët kundër xhamatit, në të cilin ata kaluan të gjitha kufit në përdorimin e gjuhës së ashpër ndaj xhamatit, edhe i nxitën pjesëmarrësit për dhunë kundër xhamatit, kundër anëtarëve të xhamatit. Martirizimi i tij duket se ishte pikërisht rezultat i asaj nxitje. Daud sahibi, siç u tregova që familja e tij ishte bashkuar me xhamatin e Lahori, duke mos iu bindur kalifatit, dëshmori i nderuar kishte bërë betin para 8 vitesh, ishte i vetmi Ahmedian në shtëpinë e tij, ndërsa anëtarët e tjerë të familjes i përkasin xhamatit Lahori, që nuk pranon kalifatin. Ishte shumë i sinqert, falte namazin e tahajjudit vazhdimisht, shumë i përkushtuar ndaj xhamatit, i përpikt në kontribut, i shquar për mirësitë e tij, ishte shumë i sjellshëm dhe me xhamatin kishte lidhje shumë të sinqert. Nuk mund të kishte armiqësi me askënd. Në vitin 2005 pati probleme në zemër dhe ishte operuar nga zemra. Megjithatë nuk hoqi dorë nga agjërimet. Ai kishte dalë në pension, por pensionin nuk e mori kurrë. Shokët e tij i thoshin që pse të humbte pensionin. Ai thoshte kur ishte i punësuar, nuk kishte bërë punën ashtu siç duhej. Prandaj gabimet që kam bërë, thoshte, dua t'i kompensoj me pensionin, duke ia dhënë shtetit pensionin tim, që të mos jem borxhli ndaj shtetit, thoshte. Pasi kishte dalë në pension, kujdese për tokat e tij dhe kishte lënë ca dyqane me qira dhe me ato parat jetonte, me ato të ardhura jetonte. Ndër familjarët e tij që dëshmori i la pas janë 2 vëllezër,
gruan dhe ka që nuk kishte fëmijë. Siç e dim që her pas here ahmadianët martirizohen në Pakistan, por adopsojnë vullnetin ton këto ngjarje. Shumë herë kam përmendur që në ngjarjen e Lahorit ku ishin martirizuar 84 ahmadian, por mua më dërgojnë letra familjarët e tyre, në të cilat ata thonë që vullneti i tyre është forcuar edhe më shumë, dhe më thonë që të lutem për ta që edhe ata të kenë këtë fat. Këto nuk janë vetëm fjalë, por praktikisht ata dëshmuan. Vetëm ditët e fundit në Leja ishte martirizuar një grua ahmadiane. Ajo ishte një ngjarje e çuditshme. Kundërshtarët erdhën ta sulmonin shtëpinë e misionit të xhamatit. Atëherë ahmadianët, burra dhe gra, u bën ballë atyre mizorëve. Gjatë kësaj grindjeje dha jetën një grua që nuk ishte e moshuar, madje kishte fëmijë të vegjël ajo. Asnjë frikë, asnjë hezitim nuk kanë ahmadianët nga mizorët. Ajo grua me shumë gëzim pranoi kupën e martirizimit. Pra, këta janë ahmadian, burra, gra dhe fëmijë, të cilët kur nuk friksohen nga sakrificat. Zoti e pranoft edhe martirizimin e Daud sahibit duke pranuar veprat e tij. Zoti e mundsoi të kthehej në xhamatin musliman Ahmedia, pastaj i dha edhe statusin e martirit. Realisht, martirizimi i tij është një pjesë e atyre sakrificave që xhamati musliman Ahmedia po jep nga 100 vitet e kaluara. Nismën e të cilave kishte bërë pikrisht gjyshi i Daud sahibit, që ishte Sahibzada Abdul Latif sahibi. Pra ai ishte martirizuar gjatë jetës së Mesihut të premtuar e selam. Sot shpirti i Sahibzada Abdul Latif sahibit duhet të jetë i gëzuar edhe një herë që edhe pse kanë kaluar më shumë se 100 vite, gjaku i tij edhe sot derdhet në rrugën e Zotit. Gjendja e ahmedianëve në Pakistan përkeqësohet çdo ditë më shumë. Prandaj lutuni shumë për ahmedianët e Pakistanit. Zoti i mbrojt ata nga çdo sherr. Zoti i ndëshkoft armiqt sa më shpejt. Një gjenaze tjetër është e një miku ton të sinqert, Mirza Nasir Ahmed sahibi, që ishte avokat dhe ishte nga qyteti Lahore. Ai ndroi jetë me 25 dhjetor. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ne jemi të Zotit dhe te ai do të kthehemi. Ai kishte bërë bejtin në 1948. Kishte marrë pjesë edhe në batalionin Furkan. Në 74-ën Hazrat Kalifi i tretë kishte krijuar një ekip avokatësh. Ai ishte njëri nga anëtarët e atij ekipi, pra ekipi për xhamat. Ai shërbeu xhamatit si avokat edhe në gjykatën e lartë të Pakistanit. Si opinionist në gazetën javore Lahore shkruante artikuj në tema të ndryshme her pas here. Ai kishte marrë pjesë edhe në grupin e anëtarëve. Ai ishte edhe në grupin e anëtarëve të xhamatit, i cili u paraqit në gjyq për problemet e 84-s, të vitit 84-s, kundër ordinancës mizore të Pakistanit. I shërbeu xhamatit në Lahore në pozita të ndryshme. Ishte sekretar për Rishtanata, gjyqtar i xhamatit Lahore. Shërbeu edhe në komisionin për të drejtat e njeriut. Ai ishte i pranishëm në xhamin e Lahorit kur ndodhi sulmi më 28 maj të vitit 2010. Ishte edhe djali i timet, i cili u plagos me plumbat. Ai qëndroi atje për t'i dhënë kuraje djalit të tij të lënduar. Lutej shumë, kënaqej me aq sa kishte, ishte i duruar, mirënjohës, i afrushëm, i dashur dhe rinte gati për të bërë çdo sakrificë për kalifatin Ahmedia. Gjithmonë ku vendonte ose gjithmonë bisedonte sipas vendit. Edhe ndjenjën e humorit e kishte shumë të fortë. Allahu
i ngrit nivelet edhe atij. Një tjetër gjenaze është e zonjes Rabia Begum sahibës, e cila ishte bashkëshortja e Master Mashrik Ali sahibit, që është nga Asami i Indis. Me 20 dhjetor ajo ndroi jetë, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ajo shërbeu si kryetare e grave ahmediane të provincave Asam dhe Bengal. Gjithmonë qëndroi pranë bashkëshortit të saj në çdo punë të xhamatit. Mashrik Ali sahibi është amiri i dy provincave të Indis, pra Asam dhe Bengal. Edhe gjatë sëmundjes e shoqëronte bashkëshortin në udhëtime të gjata. Ishte shumë e sinqert, besnike, ndër familjarët e saj që mbeten janë bashkëshorti i saj, 3 vajza dhe 2 djem. Një djalë i saj është Ismatullah sahibi, që shpesh këndon ilahi në gjelset selanat e xhamatit, edhe në MTA ai ka kënduar shumë ilahi. Tani jeton në Japoni. Allahu më shëroft edhe zonjes Rabia Begum sahibës dhe ngrit nivelet në xhenet. Të gjitha këto gjenaze, siç u tregova, pas xumaz do t'i udhëheq. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.